Presim telefonatën e parë për sot, e cila sapo kam rritur në studio. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Po ju dëgjoj. Pitet që a është ardhur në fëmijëve tanë në Shqipëri. Po. Aspakt e sigurt me këto politikë që po merret dhe po jetë në vendi. Ju për shumë, ju keni fëmijë dhe soja, bëja, keni fëmijë. O, unë kam dy kalamaj. Keni dy kalamaj. Të qëfar moshe i keni? Bajzën e kam në vitë parë, kurse djallën e kam klasë 8. Pra janë akoma të, jë më thënë janë moshën adoleshentës, paka e shumë. Po, po. Pra ti me ndonjë, por, që fëmijë dhe tu në Shqipëri dhe në këtë vënd nuk është se kanë të ardhë, apo jo? Dhe jo, Shqipëria do t'ishte Zvicër e dytë. Por, Shqipëri nuk e ka lënë që të eti betëm politika. Dhe kur thua politika, ke fjallën për gjithë këta që sot drejtojnë, se zbesoj se ke fjallën për një kratë politikë caktuar. Që 1912, 1915, 20, 35, 20, 22, gjithë mund politikë ka qënë kundra shqiptarëve. E vgullohën këto, ajo politika qënë, si do ma 1935, që i kam shkëngullu, ko, për një pëllë këtë matë këtu, edhe e kam dëbuë lërë në Shërbi, edhe 650 veta kam zekur dhe në rrugëve. Orë, akoma, tipit dhe ditë të tyre rritë, mërë më si kërpurë, edhe akoma sëndonë, në mundohën ta sëndonë një popullë të tilë akoma, që ta qënë drejtë një falimentimi që po ikin për gjithë shqiparë në Shqipëria. Pra, edhe ju besoj, duke qënë se jeni prinder dy fëmijëve, keni menduar në njëherë këtë pjesën që më mirë t'ikër se këtu nuk ka t'ardhme? Po, më mirë t'ikër se nuk ka t'ardhme, ne ikëm në 90-të në largun nga Shqipëria, u këfim me disa t'ardhme, u këfim një shpresë të mirë, ndërtuam diçka që në tek për para, por asë një diçka nuk ka, do shkosht të mblirë derat për pëntoret, ose helmet, ose të gjitha to, o dhejnë të shkaduame. O dhe jenë të një qmenë stratosferë, o të gjitha dhe jenë të gjitha pëngesa me male. E këpëtër, e këpëtër. Miru, në falenderoj që më telefonove. Falenderit për opinionit dhe ditë të mbarë, zotri. Falenderit. Mirë, ishim me telefonatën e parë për ditën e sotme, në lidhje edhe me temën e ditës që ne kemi lançuar, sa e sigurt është të ardhme e fëmijëve tuaj në Shqipëri, dhe zotria që në dha opinionin e vetë. Në kohë që do t'jemi në pritje të telefonatave të tjera, në numrin tonë telefonit 069-24-21-224, është në këtë rast edhe në numrin telefonit ku mund të na kontaktoni, apo sigurisht edhe të na dërgoni edhe mesajët tue. Presim i tjetër telefonat. Alo, mirë mëngjes, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Përshëndetje, si jeni? Mirë, ti mora dhe para dy ditë është për punën asaj bursës. Po, duke qenë se sot në mëngjes po shikoja dhe listën e problematikave në fakt që kisha, dhe u kujtova që ju kam premtuar që do të zgjidhnim problemin, pakash do të mundoheshim të paktën. Por besoj që sepse kemi pasur probleme edhe me numrin e telefonit, se nuk e di, ke provuar mbase të lidhesh me ne pas emisionit dhe të ka dalë fikur apo jo. Jo, nëse e ke provuar. Gjithsesi, thash unë t'i lë të bëjmë punën e vetë. Okej. Gjithsesi, unë sot besoj që do të marr një komunikim me kolegët e mi dhe numrin tuaj do t'ja vënë në dispozicion, të komunikoni me ata, t'ja shpjegoni problemin dhe më pas shohim se si mund të koordinohen edhe me vajzën tuaj. Shumë faleminderit, po sot ju mora për këtë temë. Po. A me thënë të drejtën, ja dhash këtë dejtë tupës, jo për të mëshinë, e me më përgjë të fëtë të punktu. Vajza ju është për infermeria, po jo, mos gëllë? Infermeri mëmi, infermeri mëmi, dhejtë dhe fishtë. Ja dhash më shumë që të ketë variante punë më shumë, ka lodhje më shumë për të mësuar dy fishin e infermerisë, por ama jo për të ndenjë Shqipëri, se Shqipëri nuk mendoj që do të apusin punë, se këtu duhet parja, duhet miku, duhet që në shkollë njërë për ato provimet, që rritë e nagokët një muaj pa edhe provimet, që të kërkojnë të shqipë një rojë, që i kërkojnë që ka vetakime në për kabineve, kështu që duke më se pasme që ati nuk pretendoj që do arritë ditë s'ka në shkollë, ndërko që ato që sprekin libra me dorë, marim provimet, se kam problem për atë gjenë. K
është realiteti i Shqipërisë. Duan apo duan këta pushtetarët, këta pedagogët, këta që i mbrojnë na për emisione, këta pedagogët. Kjo është realiteti që e dim ne prindrit që e heqim mbi kurrizë. Mhm. E kuptoj. Ne na vasto dek më shumë për të ikur jashtë shtetit, se edhe nëse futet tu për 300.000 lekë në muaj do i dalin për bukë ta haj. Jo më të mbaj familje, të mbaj fëmijë si çfarë. Rrobat e mua që ta mbaj ato fëmijë me 500 borxhe, me 500 kredira e nuk dim ku të kërkoj më që ta ndjekin se s'po marrim as lekët që na takojnë atje. Mhm. Kështu që këtu do gjë pa shpresë. Keq na vjen ta themi se themi lëviz diçka po lëviz diçka ngjet. Lëviz diçka ngjet. No, kupton, bëhet një hap pastaj qëndrohet në vend. Nuk e di ku është problemi. Prandaj, prandaj paga shumë dhe ju po na i thon. Këto këta zotëri, le ta gjën kanë Tiranë, unë çuditem si ky gjon ky kryeministri këto emisione to. Ore njerëzit po tangohen, po të thotë që edhe kur lëviz diçka ta bllokohet. Si ku është ajo arsyeja që bllokohet çdo gjë në Shqipëri? Pse nuk ka drejtësi mo zotëri? Pse nuk vire pak në vi ekonomia këtu, mos të vuajnë njerëzit për bukë. Kaç kërkojnë njerëzit në Shqipëri, kaç kërkojnë në apo edhe bukë shqiptarit, se ka problem jetoni lumtur dhe këtu ku është Shqipëri. Mhm. Ja, po kjo është ideja pra që prandaj edhe ju si prindër në pamjet parë, në çfarë kuptova, ja keni dhënë vajzës tuaj këtë lloj shkolle sepse e dini që ardhmja e saj në Shqipëri. Po, po e shikoj çapo bën këtu. Mhm. Po e shikoj që po rrin në punë ata që vetë diplomat i kanë marrë me parë dhe me mikë. Jo vetëm në mjekësi, po mësuesit, të kemi mësuese më nderuar. Që kanë marrë shkollën me part-time edhe kush e di sa pare ka futur rapi në mësim edhe thot pasaj që janë të paaftë, nuk din, janë analfabet, nuk... Po normale, janë analfabet mësusë. Dhe dele ish ministre nderuar thoshte që do u bëjmë mësusëve, do u bëjmë kushe, që do u bëndë e ti mësote. Ja, në Terezin nga mëndë e kokës këta mo. Përse i mbajnë këto, për vota, për pare që ka marrë. Këta duhet të qërojnë njërë, këta duhet të i qënë njërë që të jetë i Shqipëria. Se po si breziri nuk bëhen ata. Po si e preziri, po si e taftë, ishte mësusi dikurë të shpjegon të i mësime, e kuptoj, e kurse tani të rri 10 orë, se kupton për vete, e jo ta shpjegoj ty nëse e ka marrë shkollu me mikë. Kupton sa probleme ka Shqipëria. E kuptoj, e kuptoj. Për këto duhet të shikojnë ato, mund që ditem, pse nuk i shikojnë të gjera, këtu ankojemi ne. Po, unë mendoj që duke qënë se mësë shumë të njerëzit i apirë nësi politikës të teknese sa problemeve sociale, pra ndaj ndodhe një qëka e tjilë. Po që ka politika, që duhet ma të dalë atje shesh për pësem, për pëdem, për lësi, asë me intereson, ja u kam edhe votat të treve, partive i kam përvoj, jo se jam pështur, por duke par program politike, duke par pletime e kërë kam sëmë, do bëjtë që do pundra, i nuk dhe punë, thoshte kjo do premtonte, ja hodha, premtonte, ja hodha, do me se nuk është, nuk kemi fitur vot, po e kemi edhe si pas programeve. Si pas programeve. Do me se mi kemi provuar të tre alternativat. Qa kemi fituar atë që? Po një ta gjë. Të thash, lëviz një qik, po prap blokohet. Mua s'mi intereson të dalë atë lëshesh, aftë për Ramën, aftë për Bashën, aftë për Monikën, pëse s'mi intereson? Unë duan të tjekë rota, unë duan të bëhet puna, të iqen të paftët, të viren të aftët, të shikohet ekonomia, të shikohet papunësia, më këto m'i interesoj ma, që duhet ma krejnë që a i këve atje në krya, ma s'mi intereson të blokoj rrugën, s'kam se i blokoj rrugën në zëtëri, rruga është e gjithve, se shprona ime, të blokoj zjedhje, s'ka se i blokoj zjedhje, lërjo njerëzit i thonë jo ati, në që se ti e me ndonë që a i është këshu, është kriminella, i themi një jo më zëtëri. Njerëzit nuk shkojnë votime dhe bie qeveria. Ato tona si qytetarë neve, se ne i themi jo ati stok, si thot ai me një tufat jo, zotri. Populli i tërë me votën e ti, thot jo Ramës, nuk i thot ai më i nderuar. Si marrë ka i di karota e të, nuk i thot ai jo, ai po na bën ne më të pashpres akoma. Do me thej që ne më të gëtojnë të dalim nga shpia, se këshu është ajo, se do vem lagje e qytetarë, se që të drejt ka ai më zotri. Unë jam qytetarë e lirë, kam të drejtën time. Unë vetë atje votime dhe i themi jo, kuptom? Që se bajta dhe i tash po, unë vete dhe i themi jo, i vë një kry të ma. Qa problemi ka, Basha? Gjo se unë vete i themi jo ati me vë. Jo, a i ka halin se mos... Që ta kuptoj mirë, që ta kuptoj mirë, a i që... Ka halin se mos në base nuk vete dhe i thonë jo. A i në base ka halin se në base nuk i thonë jo njerëzit, por e votojnë në këtë rrasë kështë. Nuk i thonë njerëzit, njerëzit do i thonë si pas... Si pas dëshirës dhe si pas situatës. Sigurisht, kjo është mendimi, kjo është e vërtetë. Së mund ma imponoj, pastaj bashkës gjallë në botë së fatin. Të dalin o të rinjo, le të dalin o të rinjo të jetësim qik për para se në do emision që marim nuk din sa të simi me. Le o të dalin të rinjo, le të ikin më këta, punë mave se ikin këta. Sa puna bejnë këta? Se ven një tufë për politikë, se i paguaj. Si nga përseja, si nga përdeja, kur bejnë këto, paguaj, i din të terne, paguaj një dorë.
Po të bërë muj, edhe e njëjtë skenarës. E njëjtë skenarës, nuk është ngrihet populli ngrihet mund tjetër të tjetë, se? Ne s'kemi arë, që vetë ngrihemi, se ata vëmë për karike, ne kemi alle tona si shikon njëri, për se duhet vëmë ati përse? Për të vërnë ata në kryet e qeverisë, për të vjedhër ata sa më shumë, për të dhënë sërime atyre që mbajnë pasë e neve në shtyrë me kemë, se këtu është. Sa herë populli shtyrë me kemë. Lekët i ndajmë midis tyre, u japim poste drejtuese atyre që djegin në shaj në godasin, u japim poste drejtuese populli shtypet me kemë. Se këtu është i njëti skenar është në çdo lloj proteste që bëhet. Kupton? E kuptoj. Edhe kuptoj me ta njerë, si rinë ka që indiferent. Qaj e mërë telefonin, bëj mërë në zë emisionë, duam ekonomi, duam, për se së ngrije një cëmë. O e kam në Terezi, o kam frik, ose nuk e kuptoj që njerë zi qanë shumë pasiv. Në që ose i që nga në ka që kejsh nga ekonomia kjo. Unë shu, ja, gjithë të emisioni, dalë një, dy, tre aty, ata sa nalet e tyre, po të në këtë qytet, të ngrije të ndirë një problem, një kësu të vete, mave, ta gjënë të Terezis, që janë shumë pasiv. Po si, o e kam Terezi, ose kam. Gjithsesi unë mendoj që kjo e dyta qëndron më shumë. Kjo e dyta qëndron më shumë. Kam frikë. Ti je i sigurt. Nuk ka. Pse duhet kem frikë? Po se di, nuk ta dija se pse duhet kem frikë, nuk do ta thoja, por nuk e di. Po bëj mend, për shembull, pesoni kështu kështu. Si është ke mendimin tënd o zotëri? Iku koha e ti tjetri që kishe frikë kusht në brenda. E po, mbasa e jetojnë akoma me të kaluar, në akoma me vjetër. Jo, unë e kam jetuar atë kohë dhe nuk e di sa qëndron kjo që thoni juve, se dhe atëhere e kemi jetuar atë kohë, gjoni muzikë, shikoni filmatuaja, bënim vizë për pashke, e ku ta di unë qatë në atë kohë dhe nuk asë nga ka dënuar njëri, asë nga ka bërë njëri, muzikë bilet me zëtë latë, gjoni më kësenim antenat nga italiani, gjoni muzikë sa këna që shim muzikë slave qas gjoni, unë nuk e kuptoj, nuk e di si janë dënuar atë atjerë, por ne këto gjëra kemi par italian që në atë kohë nga ka dënuar njëri më indëruar. E vezi, e njëm ato lëvorit e vezi, vinim në kishë, nuk e di, po të më tjetë njëri u kaqë pasiv për jetën e vetë, për ekonomin e vetë, për mirëqenjen e fëmijës e vetë, unë vetëm këtu po e shonë në Pogradi. Ti njëzit kaqë pasiv, kaqë indiferent. Ose e kam Terezi, i kam emigrim, i kam vëndy pare, e thonë ka pasaj s'kemi buk të hamë. Mund të jetë, të kesh vjetë unë aza në gjiste, të kesh iPhone të shtenjë, të kështu normale, që si e pa buks, nuk e pa buks. E guptova. Mirë zonjë, unë të falenderoj që më telefonove. Zonjë, të lëmë radhe, ndonjë tjetër që mund këtë dashur të nga telefonoj, sepse 10 minuta kohë të dhashë sot. Mirë, falenderoj dhe njerë, do të dire më sërish. Mirë pafshim, ditë të mbarë. Mirë, ishim me telefonatën e radhës, shumë për thënë ka në këtë vënd, shumë për thënë kishtë edhe zoja në fjallë, gjithësësi, unë e fendrë shumë që në telefonon dhe të kërishë bëtë pjesë e misionin tonë. Mirë më gjesë. Pare, mirë më gjesë. Mirë më gjesë, si jeni? Përre, dhe është shoda? Po. Në rrje me te, më si ishte më duke për të ardhë, më nuk dim të ardhë në tonë, në gjithë të fëmive, më. Po kjo është ideja pra, sepse... Pikri. Ti si prind besoj, je prind apo jo? Je prind. Me 6 fëmijë bile. Me 6 fëmijë, të të rojnë e pash me jetë. Rosha në mdejtë. Pra ideja është tu që... Je i sigurti për të arë me fëmijëve tu apo jo? Por të rë? Pra, sa siguri kam fëmijët tuaj për të arë me në tyre në këtë vënd? Siguri. Po, ne akoma s'kemi garantuar të arë me në tonë, do me... Si prindër që e marim me hasë dhe ku në qënë e ku në delë kjo rrugë, e se di ma koma. Mirë po, kështë përse që do të sëmi fëmive njësë, nuk e di. Në këte jam në interpellancë me vetën, e qëta si. Interpellancë me vetën, të e madhe. Fëmijet e tu, qëfar moshe kanë? E? Qëfar moshe kanë fëmijet e tu? Kanë të mosha... Vitë dytë gjimnasë, dhe gjithë e klasë parë. Në të djeqaj me va. Kam përshtypje që ti je shqetësuar për se cilin për tyre se si do të bëjnë ata në lethemi, qëfar do të bëjnë kërë mbarë shkëta? Akoma, po për pipigri, sa për temën, e? Po, për temën. Po. E kuptoj, mirë unë të fajneroj që më telefonove. Ju vërëm nërë dhe shumë juve. Gjithë mira dhe ditë të mbarë. Mirë ishë me një tjetër telefonat, një tjetër qytetar, 6 fëmijë, ti uronë e ti paci me jetë 6 fëmijë, sot është një sfit të rritësh një ose 2 fëmijë, imaginoj 6, është një dhemi një stërmundim shumë i madhë, besoj i gjithë prindi për të siguruar
mbi gjitha ushqime, shmbathje dhe mbas arsimi me këto fëmijë. Kështu që është një sakrificë shumë e madhe. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Çuditë mirë jeni. Po mirë, themi sot. Mirë qofsh. Mirë qofsh, mirë qofsh të rjetë, mirë qofsh. Në lidhje me këtë temë që ke... që ke gjerë në televizor, mirë dan, shumë mirë dan që të gjerë shto dhe i tema shë bërë, akoma në shumë të gjerë, se popullë vërteta është edhe jemi në halë të mafron, popullë jam. Dolla ta që i në Andrësia ta koha një mikë në tine, thashë mërë vajzën, ku e ke? Dheri e të latë me në pasën, për 20 masër në koqë, dhe një vitë tash, edhe në simësërë, tash ka përfunduar në Kroatisë. Logarita e tha, që dhe me këtë popullë që ne nuk për e marri vesh, jemi të mamë të që ato bakti që në sonda që dhe dhe harri kështu dhe në në ndaj, në kërkoj tha, se sa që vërtet nuk e di, fa për më rikuan, fa 300.000 lekëta të reja, 3.000 lekëta ka fësit në bërë. Lëgërritë është bërë të zyja të ashtimore, e në për tretërit, edhe kudo korupcion, vetëm korupcion. Pra da e o bjallin bërë, të falendrojnë për misionin që, edhe për teme që i kini më rikur, për artën e Shqipëris me këta politikan që keni me, aktualisht gjeri ka ne, unë më mërë mendja që vajta 63 vjetë jemi të mbaruar, jemi të mbaruar me esem në plët gojë dhe nëmër të Zotit, Zotit më falë, dhe është dhe mua i shenjë i Ramazanit, por në ka ardhë dhe ka vajtë vërtet si ka në falë. Nuk mund të shpejë më shumë, se jam shumë i dinuar, jam shumë i revoltuar, jam tepër i pafinaqur në Shqipërinë time që babi jemi dhe jetën në partizan, për jetën në vati duftë e gjyshën të këmër, jemi shumë të revoltuar si familje që jemi gati 28 shtëpisë si fisë. Nuk mund të jafë shvotët asë pësës, asë për gjësë, lëse ja jojo, por asë në një partij që mund të linë si punë e asë të atosit e në rallë, që futën se jo, dhejnë në mërë në përvit edhe sa për të matruar, kupton sa për të atëshërë dhjit për këtë popus. Unë me sa kom kuptuar e në trapi është e të mbaqë i gjallë partit edhe popsi nuk di ku shkër. E rrëte. Slasin me shumë, slasin me shumë, me shumë, që të dhejnë me shumë urejtje të madhe që nuk më të anë se jam shqiptaj me gjitha, por Shqipëria është për tikur natës e ditën të shojë. Këshu në këta ditën politikanët tanë, haram edhe i zemë të djesë e këti populli, u fesë të qafën, që arsimi miret me leka, aju që mëson nuk shpërblejet, aju që punon nuk shpërblejet, për shpërblejet aju që rinë për kafeneve në ditë dhe punës në shteti nga djesë ajote dhe i në këti populli. Këtu është për të vutë duar në kokë, edhe për ti kur thashtë e jenë falë se për të hakon, për ti kur natër se ditin nuk mund të besh halë këtu. E kuptava. Eshtë, pak në gjithë madhe. Oke, unë fejnëroj për opinionin dhe fejnëri që më telefonove, fejnëri për gjitha fjallin që the. Ditë të mbarë dhe shëndet. Mirë ishë me telefonatën e radhës, një tjetër qytetar i cili sigurisht dha opinionin e ti në një rast duke shprehur dhe pakënaqësinë e ti dhe le themi ndaj sistemit, ndaj politikës, ndaj politikanëve, jo vetëm nga i qeverisë në këtë rast, por nga i gjithë këtij sistemi 30 vjeçar që është prodhuar pas le themi periudhës komunizmit, me ardhjen e pluralizmit në Shqipëri në vitet 90, 91, vendosjes së demokracisë dhe sot kur shqiptarët akoma vazhdojnë të jenë në një periudhë tranzicioni pas gati 30 vitesh dhe akoma ne mendojmë se si do të jetë ardhmja e fëmijëve ta. Nëse jashtë Shqipërisë, çdo familje dhe çdo prind deri në moshën 18 vjeçare mendon që ta mbajë fëmijën në shtëpi, ta rrit, ta edukoj dhe ta shkolloj deri në atë moshë, dhe më pas i thot po, mund të largohesh nga shtëpia, të vazhdosh jetën tënde, të punosh, të arsimohesh, të punosh natën dhe të shkollohesh ditën, sepse e din që ardhmja e fëmijëve tyre në atë vend është më së sigurt, ne në Shqipëri akoma nuk e dim se çfarë do të bëjë fëmia
çfarë do të bëjmë ne me fëmijën deri për ta çuar në shkollë të lartë, jo më pas shkollës së lartë që ka dhe raste të tipit siç thotë edhe zotëria që merren para për të punësuar në administratën shtetërore. Presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Po ju dëgjoj. Mirëmëngjes, si jeni? Shëndetje. Mirë, faleminderit. Faleminderit. Isha të një arreste e mos përsta i përketa arfënës. Po. Këtu jo vetëm që s'ka pa arfënë, po këtu më ka sigurim o për jetë. Në sa e mendojo. Pra, ti thua që fëmijët nuk kanë, jo vetëm që s'kanë të ardhme të sigurt në drejtimin e jetës tyre, por nuk kemi as jetën e sigurt, apo jo? As jetën nuk e kemi fare të sigurt. Pse më ndonë kështu ti për shembull? Po sepse kështu më ndoj, nuk kam shoqëri të sigurt, nuk kam një punë të sigurt, ku mund të shtillen fëmijët, apo qoftë edhe rinia, është ketë pa siguri. Kemi drejt shkatërimi, jo kemi drejt rregullimit nga këta politikanë që keni, si një dy anës. Ju keni fmi, besoj jeni shqetsuar për darën e tyre, apo jo? Po, si e keni menduar darën e fmive tuaj, apo edhe ju t'ikni jashtë shtetit, jashtë Shqipërisë? Po, në masë që po ikin, po dhame nga do të bëjmë prapsë, sështë e kemi bërë shme lule, apo... Ja, kuptoj. Gjithmonë nga e keqja për gjetur një më të mirë, po. Mi gjitha për fëmijët, kjo është kryesore. E gjurohemi, normal për nga nga marë. Okej, unë të falenderoj shumë telefonove. Falenderit. Falenderit dhe ditë mbarë. Mirë ishëm e telefonatën e radhës, një tjetër opinion nga një zonjë e cila sigurisht tha opinion e saj në lidhje me temën. Nuk kemi siguri jo vetëm për të ardhmen e fëmijëve tanë, por nuk kemi as siguri për jetën në Shqipëri. Dhe në fakt, kur e kam thënë dhe më duket një emision ose dy emisione më përpara, që nëse një popull i vret shpresën, atëherë ke bërë gjën e fundit që mund t'i bësh. Kështu që në këtë rast besoj që kam përshtypjen në këtë vend njerëz dhe po vritet shpresa dhe gjithmonë atë për kam pak shpresë për të ecur përpara. Presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, si jeni? Sustapa. Po. Po, janë në lidhje me temën dhe sa të flasin edhe për fëmijët tanë me i lasër në ikë nga shkëtëria u larguan po për fëmijët e fëmijëve si do vej puna. Ti ka edhe në niprëve tani. Po, për ta dhe kemi probleme shumë për fëmijët e fëmijëve. Pra, ti me ndonë që edhe një për i dhe tu nuk është se ka një të armët të ndritur në Shqipëri, apo jo? Asgjë. Për ta si do vejë, pa për fëmijët e ta në të gjithë të larguar edhe po me lasë që... Po vuë, po e vuëm dhe vejë largimin, po si do vejë puna për fëmijët e fëmijëve, së s'ka në sasë një... Po besoj që duke qënë se fëmijët tuaj janë jashtë, edhe fëmijët e tyre do të rritën jashtë në këtë rast, do të keni të ardhme tjetër, kasuar në Shqipëri. Këtu mund të problemi vetëm është që do t'i tret mali për gjyshin dhe për gjyshen. Po, për e vëni puna sube i lafë, vëni dhe mbaroj më këtu ku jemi nga mali nga jo edhe u shkatrua fare Shqipëria. Ne, këtë. Mirë, në fejnëroj që telefonove, gjithë të mirë dhe ditë të mbarë. Mirë ishim me tjere telefonat të ndërruar mish. Në fakt, kur shkojnë gjyshërit me ndojnë dhe për njëpërit. Okej, fëmijën në regullë që e kam quar e është edhe punon në Greqi, por si dhe bëjnë fëmijët e fëmijëve të mi. Pra, kur shtrijet, gjëja shtrijet në disa breza. Gjithësësi. 9:36 minuta është ora, bëjmë një shkëputje muzikore dhe rikëthemi sërish pas pak në studio. Flori, doktor Flori dhe Aurila Gace dhe më pas me Sergio dhe rikëthemi sërish për të vazhduar të pritur telefonatat, por edhe për të vazhduar me disa informacionet të vogla nga shëndeti, vetëm pas pak. Mirë, rikëthejemi sërish në studio pas hapësirës muzikore për të vazhduar në minutajin e mbetur në këtë emision mëngjesi. Të dej, do të jemi bashkë në transmitim edhe për të paktën 10 minutat të tjera, dhe te deri në 10 minuta. Do të cilim në vëmëndje edhe informacionet që fakt lidhe me shëndeti, por sigurisht do të jemi në pritje edhe të telefonatave të tjera që mund në mërim në përditin e sot në lidhe me temën që kemi lanquar në ekran. Njëgjithësisht mund të dërgoni edhe me mesazhe. A është e sigurt të ardhmja e fëmijëve tuaj në Shqipëri dhe si e shikoni ju atë? Jo vetëm të ardhmen e fëmijëve tuaj, por edhe të ardhmen tuaj në pamjen e parë, por besoj që më së shumti prindërit në fakt janë shqetësuar për të ardhmen e fëmijëve të tyre sesa për të ardhmen e tyre, përderisa thonë që ne
tashmë e kaluam këtë periudhë dhe pak a shumë pam, çfarë pam, por të pak në shojmë për fëmijët. Presim një tjetër telefonat në studio, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Ok, është larguar, gjithsesi 038 mund të na arrijë telefonoj sërish në rast se dëshironi të komunikoni me ne. Vetëm ju lutem mos më dëgjoni nëpërmjet televizorit, por më dëgjoni nëpërmjet telefonit, jo nëpërmjet ekranit. Vetëm në këtë mënyrë mund të komunikojmë së bashku ashtu siç duhet, ose në rast të kundërt mund ta dërgoni thjesht një mesazh dhe më pas na e shprehni nëpërmjet mesazhit edhe mendimin tuaj. Presim një tjetër telefonat. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes, sot shpata. Mirëmëngjes, si jeni? Mirë, si jeni, sa që... për temën që keni dhirë në televizor. Po. Jam një zonjë nga Farreti, nga fshati i Stravaj të Farretit Librazhdit. Po, e kam parasysh. Edhe sa për temën, po këtu nuk ka të ardhë në këtu Shqipëria, se ata s'po ndreqin në parlament, dhe në ndreqin e këtu. Qikova, ata jetën e tyre kanë më regullë, po po tjene... ata janë regullë, se fëmijët e tyre kanë me punë, me shkollë, me rroga, po ne këtu që që të bëjnë të ardhë në tonë. Kjo është ideja, pra. E po pra, ne këtu një kemi që ndanë dimën e ekonomike që se të jashtë temës që se me lejonë, këtu, në që se më dëgjon një randa e njëra, i bëj lutje të vi në Farret, Nelsi që krizin, a i ka futën dhe më ekonomike dhe ata që janë me makina, që janë dhe me letra të regoli a shtetit, ku se ne që s'kemi asgjë, ne nga kanë dhe asë listre. Ky, zotëria, është punoj si administratës? Po, që bëm tu, që ashtu ato ndimat ekonomike që bëm në sistem. Tani, ki parasysh diçka, për sistemin 6% apo për sistemin e skemës? Për datë sistemin 6% që marrin kështu që bashkia, në ndimin ekonomike që... Që e jep bashkia, sepse është dhe skema ndimës ekonomike që jepet nga Drejtoria Rajonale Elbasanit, që ka një kontrol më të madhe në këtë rast. Pra nuk mund t'i fusi ashtu e i. Po, në marrin nga bashkia për rejësit, ajo se më farë të aja shtene... Ska problem, ska problem. Ne, dhe kam natin që ne të vinje Miranda, që ose më dëgjon, të vinje të më Farret dhe të shikoj se këtu ka dhe ma, mire që ka makina të regula me letra, ka dhe që janë shko një ashtetit me letra të regula dhe ma rindime ekonomike. Kuse ne që s'kemi arë jo, të të më jetë 10.000 lek të fundime okay. Ekonomike, për me sa që të ashtu që të në arë, të jatë i ma të 10.000 lek që në fundime ekonomike. Tani ideja është këtu që të kesh makinë, po. Nuk ke shanse do të vetëm po ta kesh në emër tjetër, se nuk ke shanse me emrin tënd të marrësh ndihmë ekonomike. Se është gjithë në sistem. Jo, ashtu, po le të vi, nëse më dëgjon Miranda, le të vi ta verifikoj këtu se janë kanë kështjon, kanë marrë vendim ekonomike këtu ku jemi ne në Stravaj. Okej, okay. do ta përcjellim shqetësimin tuaj edhe pranë bashkisë Prenjas në mënyrë që të shikohet se çfarë mund bëhet në vazhdimsi. Mirë, shumë faleminderit. Unë falenderoj që më telefonove, faleminderit që më ndihni nga ato zona dhe i përshëndes gjithë banorët e Farretit. Kalofshi ditë dhe ditë këndshme. Mirë ishim në Farret, një shqetësim i ngritur nga zonja në këtë rast që ka të bëjë me pjesën e ndihmës ekonomike. Sigurisht foli edhe për të ardhmen e fëmijëve, por si mund të flasësh për të ardhmen e fëmijëve kur nuk garanton do të thatë një ndihmë ekonomike e cila shkon në vlerën e 30.000 lekësh vetë vjetra. Gjithsesi, problemin e zonjës do ta përcjellim sot pranë bashkisë Prenjas ose pranë njësisë administrative të Quksit, të cila mbulon edhe Farretin, në mënyrë që të shohim se çfarë mund të bëjnë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, si jeni? Mirë, si jeni? Mirë, fam. Sot shtata? Po. Po, kemi një shqetësim. Shtati Dunit. Po pse më ju të Dunitës keni edhe fest tani afër apo jo? Po? Ju të Dunitës keni edhe festa një afer, thëmë? Po, kemi dhe festa në afer neve, po ne jemi një familje shumë... Të lutem, ule pak zërën e televizorit në ratë parë. Ule dhe pak zërën e televizorit dhe më dëgjohë në përmjet telefonit. Ose ti largohu nga dhoma, le të gjohë pjesat i tëre familjes. Largohu ti nga dhoma. Po, të dëgjohë, më thuaj. Alo? Ok, du të ketë një problem me linjen telefonike atje, gjithsesi besoj zonjën ose zotrinë, në rast se nuk do mund të lidhet sërish dot me ne në këtë emision mëngjesi, mbase do ta telefonojmë pikërisht pas emisionit, në mënyrë që ta mësojmë shqetësimin që ta kishin.
dhe për të shohim për të parë se çfarë shumë përgjigje mund t'i japim në këtë rast. Gjithsesi, në kohë unë po e mbaj shnim numrin e telefonit që edhe zotria ta ket le themi pjesën e kësaj që do ta marrin telefon është e sigurt. 069-24-21-224 nga Farreti, telefonata më fundit e cila na denoncoi faktin se punojës të bashkisë Prenjas dhe të njësisë administrative të Çuksit në këtë rast të bëjnë abuzime me përfshirjen e njerëzve në lista e ndihmës ekonomike, listat e ndihmës ekonomike duke pasur makina, duke pasur biznese, duke pasur letra në Greqi etj etj. O njerëz, ndihma ekonomike është një lëmosh për 30.000 lekësh e cila jepet për familjet shumë nevojtare, ekstremisht të varfra. Për çfarë do të ndihmën ekonomike kur shkon në Greqi më i dashur? Unë nuk e kuptoj këtë pjesë. Gjithsesi, do ta përcjellim problemin e zonjës deri në bashkinë Prenjas. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, si jeni? Mirë, si jeni ju? Mirë, faleminderit. Të lutem, mule zërin e televizorit dhe më dëgjoj nga telefoni, zotri. Më dëgjoj nga telefoni. Po, ju kuptoj drejt. Ose largohu nga dhoma po ke njerëz të tjerë, në çfarë thon? Po. Ja. Nuk e di se sa u shpe pa folqja. Po. Po, ma qështje ka paka shumë të drejt, paka shumë, nuk e di njërë se si... Për këtë ke fjallën ti, për Farretin? Për pa folqen, për ndimin ekonomik. Po, që ishte nga Farreti. Diçka shkurtohet, këtë sritet, nga shkon interpelant dhe këtu e pareve? A, kjo është problemi, pra, mos shkon të njerëz dhe gabuar. A, për këj, këta nuk dhime dhe këta dhe sjerojmë. Jo, ideja është mos shkojnë të njerëzi që nuk u takojnë të marin, pra. Pikërisht, pa vojtë ndaj, me gjithë drejtë dhe asetoj, për vetë, për mështetin dhime, të mendimit. Dhe, në fakt, kjo nuk është një problem që ndodhë vetëm në Farret, kjo është një problem që ndodhë në gjithë Shqipërinë. Jo, gjithë në rajonin, do mene... Ma se me e botën, se nuk e din... Jo, s'po, nuk e bota, se bota nuk ka ndime ekonomike me 30.000 lek vjetra, asë me Qedonia nuk i ka me aqë. Ata i kanë, ata i kanë më stënda, po... Shtëntit dhe... Ka shtetë atje, ka shtetë atje, ka regula dhe ka ligje, nuk është si në Shqipëri. Shqipëri është rrën palës anë. A që abuzime ka ku do, normal, si rra në Amerikë, si rra Amerikë dhe... Gjithsesi, është një problem i përgjithshëm. Ta që unë me 6.000, qësë më zakon një ndime ekonomike më për 60.000 lekë, që më? Për shumë, ju ku jetoni? Unë në Hondisht, për... Një jetoni në Hondisht, dhe nuk merë një ndim ekonomike? Bëj 70.000 lekës. E pa, a ishë të akonë, sepse a ishë është maksimalja, 70.000 lekës. E s'ku dashë pension, pa, sigurimish, a ishë të akonë, 70.000 lekës, do me... E di, e këtë e lejtë stacion, po. 70.000 lekës, kur të, po shikë shko, 70.000 lekës, kur të mbushë 71 vjeqë, se jo 65. Po. Quhet pension sociale. Po, pikrit, e, jo se mërë ka ndimat tjera, po nuk e di se si për... Oke, oke. Gjithsesi, rëndësi ka që të rejtojsh me ndimë ekonomike, pak të ardhur i kemë familje, se do ishte më keshë nëse nuk do të kishë. Unë të falenderoj që më rritë telefonove sërish. E, kemi, beqa dhe. Të uroj ditë të mbarë dhe gjithë mirat. Shëndet. Gjithë. Mirë, ishim me telefonatën e radhës, nërkohë që kemi mesazh në studi, po e lexojmë mesazhin për parë se bëjmë dhe mbylljen e emisionit. Mirëmëngjes, sa për temën, këtu nuk ka të ardhme për ne dhe pale kot të mendojmë për fëmijët tanë, por edhe ja shtetit nuk është bashkë me lule, thot, po s'pat e bazgut, shkosh, kë është e kot, vërtet të varëfër jemi, po është të bësh. Gjithsesi, me shpresën të këzoti, me punën e mirë që, le themi, mund të bëni në komunitet me njëri tjetrin, me shpresën se i ditë gjëra do të rregullohen dhe me një stërmundim që mund të bëni nga vetja juaj, gjithse cili për jush, për të gjetur një formë, për të siguruar të ardhurat vetë dhe pa i varur qafën shtetit dhe institucioneve, unë besoj se gjërat mund të bëhen shumë herë dhe më mirë. Kështu që ju përshëndes gjithëve që më ndoqët sot, faleminderit që qëndruat me ne, faleminderit që na telefonuat, faleminderit që na mesazhuat dhe mbi gjitha u informuat nëpërmjet nesh. Ritakohemi sërish nesër në mëngjes së bashku në orën 8, duke shpresuar se dita e sotme do të jetë super e bukur për ju. Kalofshi këndshëm.